ishin shumë vite të mundimshme, kur të gjithë ne së bashku duke besuar paqen, drejtësinë dhe arsyen, përqafuam dhe bëm çmos që përmes lëvizjes paqësore të bëhet e mundur zgjidhja e çështjes së Kosovës. Patkeqësisht kjo dëshire jona u keq kuptua dhe u keq interpretua si pamundësi, frikë e tjera për regjimin e Beogradit dhe Miloševićin. Pikrisht paqja në Kosovë ishte argumenti kryesor kundër presionit që i bënte komunitetin ndërkombëtar. Në Kosovë mbretëron paqë, thuaj vazhdimisht në Beograd, duke pa mundësuar zë përpjekje për ndërmjetësimin ndërkombëtar dhe njëkohësisht në kuintën e fjalës paqë zhvillohet shprëngulja e heshtur dhe goditja selektive. Ata që kontestuan pasin e rreshme në Kosovë dhe thyen status quo-n, duke shkaktuar kështu përshpejtimin e zgjidhjes politike të çështjes së Kosovës, ishin ushtria shkrimtare e Kosovës.